Për të dytin vit rrethasi, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur dyert për të rinjt dhe ata që votojnë për të parën herë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit, me qëllim për të informuar mbi organizimin dhe administrimin e procesit zgjedhor në kuadër të ditës botërore të zgjedhjeve. Në këtë trajnim një ditor morën pjesë rreth 70 studentë të Fakultetit të Shkencave Shoqërore të Albanian University në programet bachelor dhe master. Drejtoresha në drejtorinë e komisioneve zgjedhore, Ana Tenolli, teksa u paraqiti studentëve një panoramë të përgjithshme të ditës së zgjedhjeve, u ndal tek elementët që cënojnë integritetin e procesit zgjedhor dhe që cilësohen me ligj si vepra penale. Shitja e votës ka dy elementë. Kemi korrupsionin aktiv dhe pasiv. Të dy palët, pavarësisht elementit që konsumojnë, të dy janë të dënuar nga ligji. Marrja e dokumentit identitetit për të përdorur për qëllime të paligjshme në zgjedhje. Dhe ajo ka një masë dënimi të ashpërsuar. Tjetër, falsifikimi i materialit zgjedhor. Këtu elementi më kruçal i materialit zgjedhor është vota. Votimi më shumë se një herë në të njëjtat zgjedhje. Në gjithë qendrat e votimit janë një numër i madh vëzhgues që vëzhgojnë. Këto vëzhgues i përkasin si partive politike, po ashtu dhe shoqërisë civile. Studentët e Albanian University u shfaqën të përgatitur në konkursin e organizuar nga KQZ me temë sa jam i informuar për zgjedhjet. Në momentin që ata e japin atë votë, duhet të jenë të tërgjeshëm ku t'ja japin dhe çfarë presin ata individ që po i delegojnë pushtet. Duke ditur se gjitha partitë janë njësoj, kanë të njëjtin ideologji dhe po ndjekin të njëjtën rrugë, pa çka se parimet themelore të secilës prej tyre ndryshon drastikisht nga njëra tjetra, por prapë realisht në praktikë janë njësoj. Si mund të shfaqun revoltën time? Partit ka një ideologji të caktuar, ka një bindje të majtë ose djathtë, që edhe kjo duket në programin që shpalosin, te taksa progresive që ka të majta që godet më shumë të pasurit, ose te taksa fiskale që është më shumë e predispozuar te djathta. Dhe kjo në bazë të kërkesat që kanë individë, dhe si ku ata ndjen më mirë, të më thëtë të cila bindje janë. Praktika tyre, ne kemi parë, si unë dhe ti, edhe të gjithë besoj këtu, që janë ndryshe nga ato parime që shfaqin. Interesin e tyre të lartë e vlerësoi dhe antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Bledar Skënderi. Është një brez që ka interes për politikën, ka djeni për, ka informacion për zhvillimet politike, është interesuar të marrin pjesë në zhvillimet politike. Ne kemi kënaqësi të debatojmë dhe të jo thjesht të referojmë, por të debatojmë me këta studentë, sepse e shoh që janë shumë të interesuar për politikën, janë shumë aktiv, kanë informacion. Ndjekin mediat, ndjekin zhvillimet politike. Studentët vlerësuan mundësinë e informimit që u krijua përmes këtij bashkëpunimi të universitetit me KQZ-n, si dhe praninë e një prej anëtarëve të komisionit në këtë seancë trajnimi. Filla vizita studentore na ndihmoi që të marrim një informacion më të zgjerë mbi mënyrën e votimit, mbi saktësinë në votim që duhet kemi në moment votimi. Prania e njërit prej komisionerëve të KQZ-s solli informacion më të zgjeruar normalisht mbi procesin e votimit dhe mundësitë që brezi jon mund të kenë dhe mund të sjellë një zë më ndryshe normalisht. Është një mundësi që universiteti na jep, që të jemi të mirë informuar lidhur me gjitha çka komisioni zgjedhor ofron. Sesionet u përmbyllën me apelin për të marrë pjesë dhe votuar mençurisht në zgjedhjet e 30 qershorit, duke zgjedhur në mënyrë vetjake dhe duke denoncuar çdo veprim që synon të cënojë voton e lirë.